Përshëndetje, është kënaqësi se sot me një grup të verbër të Mirditës, vim edhe vizitojmë edhe Pukën në prag të 15 tetor ditës botërore të verbërve dhe që në, që në kontaktin e parë me zotin Përparim u tregua i gatshëm për për të kontribuar me ndjenjën e humanizmit dhe bujarinë që karakterizon këtë person. Unë jam edhe çik si emocionuar se është për herë parë që vij në Pukë, një qytet i bukur, me artun, dhe e bëra këtë të vizitë edhe për të bërë një dritë ndryshe me këta persona që pse kanë nevojë çdo ditë, çdo muaj, edhe çdo vit që t'jemi pranë sa më parë aty me aktivitet dhe ato me, dhe me mundësitë tona që kemi. Atë edhe një herë duhet të falënderoj Përparimin dhe dhe uroj shëndet dhe mbarësi në suksesin e tij. Respekte në Përparimin. Shumë shumë e bukur. Pastërti, Rregull i qetësi, Priti shumë diçka që ku kemi ndër njerëzit tonë, një ditë, vëllazët tonë. Kënaqemi se. Mirë se u po zoti. Mirë se gjetëm. Mirë se gjetëm. U rujt zoti me ka keni. Faleminderit për respekt. Zoti të bëjë të Edhe për i herë në vjet të shëky kocini ju sarë dënë ju mua. Faleminderit shumë. Respekte Kur ta planifikoni çdo vit, edhe 3 herë se kas, 4 herë se kas, jeni të unë të ftum. Çdo vit. Faleminderit shumë. Zoti. Do prit të marrë. Zoti ju dhashtë. Faleminderit. Mirë se ju gjetëm. Atëherë Zinë dhe të mera pas gjithmonë e jetën. Zoti ta shtof jetën e me koke. atëherë edhe unë Trujt Zoti. edhe unë mirë se gjetëm Përparimin, po flas edhe në emër tuaj. Edhe të urojmë shëndet, mbarësi, suksese edhe gjithëve sukses dhe mbarësi. Gëzuar me gjithë. Zuar. Hajde, mirë se. Zuar, mirë. Zuar. Zuar. Zoti, Zoti të bëjë. Ere të dashur, të dashur e, persona të verbër që keni nga Mirdita. Është nder për ne që na na krijua një mundësi që një aktivitet këtu në Pukë të ekzekutuar nga zoti Përparim Laçi, një biznesmen i shkëlqyer që tregon bujarinë e sofrës pukjane. Ai meriton fjalët më të mira krahas me këtë në shoqatës tonë, Bardhokun, që organizuan këtë mikpritje kaq të madhe. Atëherë meriton një përshëndetje pavarësisht se artistikisht unë jam me i tel, por sa të mundem do mundohem. Lum goja, lum goja, hajde dur. O, faleminderit oj Puka jone, bujarine ke paso gjithmonë. Gjithmonë ke o ti bujarije dhe një rallo këtu në malësije. Në mes të Pukës po je pa ndryqime, burri rrallë me emrin Përparime. Atë lum goja, atë lum goja. Burrë fisnik dhe bujari pukjani, turrit mera Përparim Laçi. Rrallë si ti o në Pukë sot gjene, burrë bujar o dhe biznesmen. Nuk di fjalë o për me të vlerësue, Bujarinë s'ke me ta harrue. Qofsh me jetove të kop zoti, Ty të pas o zili këtë globi. Përparimi human i kësaj ane, Kryetari sofres pukjane. Puka më e tere ka e tradite, Miqe vllazën gjithmonë me prite. Sa e te bukur po duket dita, Kanë ardhë vllaznit tonë nga Mirdita. Ndaj sot në këtë ditë tetori, Del urimi prej kanori. E të lumtë goja! Me njëherë o shtohet frymëzimi, Për këtë vend o u shtoftë o gjelbrimi. Për këtë vend u shtoftë integrimi, O mëre shumë suksese, E pas përparimi. Këndohet zemra të këndohet. E kam harru tash unë. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Peter. Zoti na shtoftë, inshallah gëzim i tjerë.